Biza do homem aprendi, bëmë zgjidhje që të tisilnim këtu fëmijët. Është një zgjidhje në rast emergjente, si thonë, kur s'ke zgjidhje të tjera, jo se është tamam zgjidhje kjo. Po dhe rastën kemi ngjitur një mashkë të bardhë, të janë kushtet provizuara, nda sa i me ka 16 zënës, në klasë të parë, klasë e parë nuk bëj dotë në Simon Light, s'kam që i bëjmë Simon Light, duhet i lëvis nga këtu, t'i qoj në Vlorë poshtë, prindrit, pjesa më e madhe e prindrit, janë dakord të ta bëjmë këtu. Për një javë, për dy javë, sa filloj shkolla.